الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Falëndrimet janë për Allahun, atë falenderojmë vetëm nga ai ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që Allahu xhaleshanu e ka udhëzuar dhe e ka drejtuar, nuk ka kush që mundet me humb, dhe ai i cili ka humb vetveten nuk ka kush pos Allahut që e drejton dhe udhëzon. Selavatet dhe selamet, përshëndetjet e përzemërta ja përcjellin fytyrës së ndritshme, shëruesit të zemrave tona, ndriçuesit të syve tonë, Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqertë, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij gjerë në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra, miq e dashamir të Forumit të Rinor Islam, jemi edhe sonte me emisionin ton të rregullt me lhemët e zemrës, me një musafir pak më special, një musafir të njohur. Besoj që edhe herave tjera neve kemi patur kështu live për arsye se situata jon aktuale mbar botërore nuk na lejon tjetër përpos që të jemi me ju në këtë mënyrë, pra me një video konversacion, ku neve do të mundohemi që të diskutojmë për një temë që është mjaft e rëndësishme, ashtu siç edhe ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ai i cili nuk mëshiron në tokë, nuk do të mëshirohet nga ai në qiell, ose neve sonte bashkë me Hoxhën Halil kemi titulluar temën Mëshiroj ata që janë në tokë, tu mëshiroj ai që është në qiell. Pra, para se unë të filloj dhe të hap diskutimin mbi këtë temë, dua t'i uroj mirëseardhje Hoxhës Halil dhe ta falenderoj përzemërsisht për ftesën dhe për pranimin që pranoi të jetë sonte këtu me ne. Faleminderit i nderuari Hasan, ty përshëndetje në veçantë dhe gjithë shikuesve. I kam përcjell gjitha emisionet që janë marrë deri tash, përgëzoj për domethënë atmosferën që keni krijuar në këto domethënë takime, ligjërata online. E di që është pak e vështirë, me qef ishim konë diku në studio bashkë, po besoj që edhe kështu bën. Çdo që tjetë, kur njeriu domethënë dëshiron ta bëjë një vepër të mirë, e gjen mundësinë dhe e bën veprën. Çdo që tjetë, neve për temën të cilën e kemi caktuar sonte do të bisedojmë bashkë, do të diskutojmë. Kemi një interval kohor nga 30-35 minuta, besoj që për atë periudhë kohore kemi çfarë të themi dhe ata të cilët po na ndjekin, që numri i tyre nuk është i vogël për momentin, besoj që do të jenë të kënaqur me atë që do ta përcjellim. Unë, pa humbur kohë, dua më një herë të thellohem dhe të bëj një pyetje në parë në lidhje me temën dhe duke filluar krejt nga fillimi. Tema jonë ishte mëshironi ata të cilët janë në tokë, që mëshiroj ai që është në qiell. Më bën shumë përshtypje çdo punë tonë na e filloj me Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. A mund të na thoni ndonjë gjë kuptimin e kësaj, si ne fillojmë, pse ne fillojmë çdo gjë me Bismillahirrahmanirrahim? Cili është mesazhi thën shkurt i besmeles, kuptimi i besmeles kur neve e përdorim për çdo një lloj veprimtarie të mirë dhe me mesazh të qartë dhe me objektiv të mirë. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. E falenderojmë Zotin e Madhreshëm, Zotit ja shprehim gjithmonë falenderimet. E fillojmë edhe këtë takim me emrin e Allahut të Madhëshëm dhe me dy cilësitë absolute të tij, pra i gjithë mëshirshëm dhe mëshirëplot. Përshëndesim mëshirën e njerëzimit, atë që dërgoi Allahu mëshirë për mbar njerëzit, Muhammedin alayhis salam. Ju përshëndes juve Hasan në Shkup nga Vushtria këtu, i përshëndes gjithë vëllezërit dhe motrat që tani janë në lidhje me neve, faleminderit gjithëve për kohën që kanë dhënë. Edhe ty faleminderit që më ke dhënë rast me qenë pjesë këtyre emisioneve. Sigurisht jam përgjigj me qefin më të madh dhe në një anë të takohena me ty, bisedojmë kështu sy me sy online, dhe dyta ti flasim gjithë atyre vëllezërve dhe motra që tani domethënë kanë interesim me jetu me këto mësime. Po mendoj është e drejtë nëse fillojmë ka bismillahi ose prej bismillahit, Bismillahirrahmanirrahim. Marr parasysh se domethënë nuk është e rastishme
që posa të hapësh Kur'anin fisnik, në hyrjet e tij e gjen Bismillahirrahmanirrahim dhe këtë maksim ose këtë fjali ose këtë hyrje e gjen përballë ose në prezencë ose në fillim të 113 kaptinave të Kur'anit fisnik. Pa dasht me hi në atë diskutimin tani krejt teknik se Bismillahirrahmanirrahim a është pjesë e çdo kaptine të Kur'anit apo është pjesë e Fatihas dhe pastaj është përdorur me nda kaptinat. Sido që cili do variant që tjetë, ajo që është e sigurt është që fillimi i Kur'anit, domethënë fillon me këtë emërtim ose me këtë fjali ose me këtë hyrje, Bismillahirrahmanirrahim. Që kupton dy gjëra këtu, me emrin e Allahut. Domethënë fillojnë gjithçka në jetë me emrin e Zonushëm dhe Hasan besoj që është me interes me potencuese. Zoti ka shumë emra, ka shumë cilësi. Zoti, siç e dim gjithë, është i përsosur në gjitha cilësitë e tij. Ajo që mendoj se është madhështore në fenë tonë dhe në besimin tonë, në librin e shajt tonin është që Zoti i Madhreshëm, i cili ka kërku prej nesh të fillojmë gjithçka me emrin e tij, në vazhdim i ka përzgjedh prej një cilësive të tij, i ka përzgjedh dy ta shoqërojnë këtë hyrje. Domethënë mesin e 100 e më tepër 99 siç është në transmetime, po edhe në transmetime tjera që Zoti ka pafundësisht emra të bukur që një pjesë ne ka treguar, një pjesë ka mbetë në dijen e tij, i ka përzgjedh Ar-Rahman Ar-Rahim, i gjithë mëshirshmi ose mëshiruesi, mëshirbërësi, që Ar-Rahman domethënë sinjalizon mëshirën e tij të pakufishme, pa kushtëzuar, ndërsa Rahim është një mëshirë ende më e thellë dhe më specifike, që mund të përfshin një kategori të njerëzve. E para është domethënë pa kufi, që përfshin çdo gjë, ndërsa e dyta mund të jetë më e thellë dhe mund të jetë më specifike ose më e veçantë. Ajo që kisha pas shef më fol vëllezër dhe motra kudo që janë që na përcjellin është se unë mendoj që bismillahin e përdorim na jo dhe gjithmonë në variantin e saktë, në kuptimin e bindjes po flas, jo në kuptimin e shqiptimit. Sepse zakonisht njerëzit kur thojnë Bismillahirrahmanirrahim, e thojnë me niyetin që ka me shku puna marr, çdo punë që niset me emrin e tij, kur që dersi ndon punën e tij, qyshin ato bejtet edhe vargjet e Mevludit, siç i kemi ndëgjuar, domethënë vazhdimisht ndëgjojmë këto thonje. Domethënë në një farë forme dyqysh përdoret kanë herë bismillahin kuptimin e si një farë hajmalije, më na shku puna marr, mos më na ndon ai farë kaderi, e përdorim në çet kuptim zakonisht. Nuk ka kur gjë të keqe, por unë mendoj që bismillahi është më shumë se kjo. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, është më tepri, domethënë simbol i rrugës tonë këtë botë, i veprimtarisë tonë këtë botë, i misionit tonë këtë botë. Kur themi ne Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, gjithë mëshirshmit, mëshirplotit, mëshiruesit, mëshirbërësit, në një farë forme, nuk është puna veç që, domethënë, tuta që mos po na shkojmë punë të mrapsht pa bismillah kështu me radhë. Jo, ajo gjithsesi, por me këto dëshirojmë edhe të tregojmë mesazhin ton, domethënë gjithçka në jetën tonë, misioni jon, veprimtaria jon, mëkëmësia jon përkufizohet në këtë fjali. Domethënë misioni jon këtë botë është çdo gjë me bë me emrin e Allahut, me fillu me emrin e Allahut dhe pastaj kjo vepër të cilën e realizojmë në tokën e Zotit të jetë e kontrolluar, të jetë e kufizuar me dy cilësi të Zotit, mëshiruesi, mëshirbërësi. Domethënë kjo në një farë forme na jep kuptimin që mëshira duhet na përcjell në gjithë veprimtarinë tonë dhe këtu mendoj se është poenta. Nëse e thellohemi edhe pak, Hasan. Për shembull, a nuk është në Kur'an se Zoti thotë unë inni ja'aluka fil ardi khalifa, inni ja'alun fil ardi khalifa. Unë po bëj një mëkëm stimin tokë. Një lloj një qenie e cila do ta kryej misionin e Zotit në tokë. Apo jo?
Tani, Pa dyshim. ne njerëzit që kem pranu misionin e Zotit në tokë, që tani po mundohëm me organizu jetën këtë botë në përputhje me misionin e Zotit. Tani, Bismillahirrahmanirrahim, është që ne themi se natyra e misionit ton është e kushzuar, është e kontrolluar me Rahman edhe me Rahim. Dhe më thonë, gjithë veprimtaria jonë këtë botë, edhe ndërtimin e shtetit, edhe në lufta, edhe në paqë, edhe në familje, edhe në shkollim, edhe çdo gjë është mëshirues, mëshirbërës. Këto dy cilësi, dhe më thonë, duhet ta kontrollojnë veprimtarinë tonë. Prandaj, është ma shumë, nuk është bismillahi për bereqet, veç. Është edhe me tregu mision, me tregu, dhe më thonë, si me thonë, ato binarët e misionit edhe rrugës tonë në këtë botë. Prandaj nuk është shumë rëndësi kjo point, sepse kjo i përjashton gjithë ata njerëz sot që në emrin Zotit thirrin urrëtie, në emrin Zotit do të thonë shkaktoj lufta, në emrin Zotit do të thonë përhapin dhunë, përhapin urrëtie, në emrin Zotit vrojnë njerëz, në emrin Zotit mbytin njerëz, e kështu me radhë, në emrin Zotit varfnojnë njerëz. Këta njerëz, do më thonë, janë totalisht absurd dhe janë ndeshjet plot me maksimin e parë, me hyrjen e parë në fenë tonë, Bismillahirrahmanirrahim. Unë e filloj jetën me emrin e Zotit dhe dy cilësitë të tij, mëshirues, mëshirbërës, më përcjellin në gjithë jetën time. Pra kjo është, mendoj që kjo është më e rëndësishme me kuptu njerëzit dhe Bismillahin nuk do të me thonë veç pe i tutës se mos të pona shkojnë punë të marë. E ka arru me bo bismillah shkojnë punë të marë. Jo, ajo do të jetë si një kriter i vlerësimit punës. Ajo si një mos e, si një binar, si një orientim i veprimtarisë tonë. Ne, her pas here, duhet të këshyrim gjitha veprimtarit tona. Ajo në soazat të mëshires, a i kontrolon ato mëshira, a i shërbejnë ato mëshires, sepse ndryshe, bim ndesh me misionin e Zotit. Qysh është e mundshme? Ne ta kryjmë misionin e Zotit në tokë, e i cili në fillim po na thot Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Kjo mendoj se është ajo pjesa, si më thon, ma e këndshme në hyrje të fesë tonë, të librit shtajt dhe gjithë veprimtarisë tonë. Më pëlqen një thënie që e ka thënë një hoxh që thot nëse njeriu thirr si ftuesi islam, muslimani, besimtari, nuk e ka për qëllim të gjithë njerëzimin ta futë në xhennet, ai ende nuk e ka kuptuar Bismillahirrahmanirrahim. Absolutisht. Sidomos çështja e, po besoj që kena pas rast me diskutu, sidomos njerëzit që predikojnë, njerëzit që të promovojnë vlera fetare, mendoj se në bismillah duhet edhe një kohë gjatë më nalë edhe me nxjerr edhe një kuptim, siç e thash, jo veç për bereqet me thonë bismillahin, por me thonë si një kriter i misionit tonë këtë botë. I nderuari vëlla Halil, është e vërtetë se neve, jo neve muslimanët, shqiptarët, banorët e këtyre trevave, por globin në periudhë pandemike, siç është edhe e njohur, të gjithë neve dikur ishim të karantinuar, tani ndoshta po jetojmë në një orë, dikush në disa prej shteteve në orë të ndryshme policore, po jo në lëvizje të lirë dhe kështu me radhë. Si mund të jetë mëshira kur ka të bëjë lidhje direkt me pandeminë, pra mëshira në kohë pandemie? A mund ta lidhim mëshirën në këtë periudhë kohore? A ka ndonjë mëshirë tani në pandemi? Përpos asaj dorës që zgjatet për t'ju ndihmuar atyre skamnorëve dhe kështu me radhë. Faleminderit për pyetjen. Sigurisht mëshira duhet jetë shqetësim i të ardhmes. Sepse siç e kemi ndëgjuar gjithë tashmë, gjithë filozofët, sociologët, domethënë shkencëtarë të ndryshëm tani veç pohojnë që bota nuk do të jetë e njëjtë pas Covidit sikur që ishte para Covidit. Do të ketë ndryshime definitivisht edhe në rendin domethënë global. Kisha dashur Allah Hasan para se më fut te kjo temë, domethënë mëshira në të ardhmen, si domethënë edhe në situatë pandemisë edhe çka pas pandemisë, kisha dashur veç t'i dhom do definicione çka është mëshira
dhe si vjen e përsëritur në Koran dhe mendoj që është pjesë e përgjigjes. Hulumtova do më thonë atë definicionin, ka me qindra definicione sa i përket mëshirës, por zakonisht do më thonë sillen te ajo se mëshira është dëmshuri e cila motivon njeriu t'i bëj mirë viktimes. Mëshira është ndjenjë e dëmshurisë të dhimbjet, edhe të motivon që t'i bësh mirë viktimes ose t'i dilsh krah, ose t'i ndihmosh viktimes. Një definicion tjetër ishte mëshira është reagim emocional kur shohim vujtje, kur shohim hjeka të ndryshme, kur shohim domethënë padrejtësi të mëdha, kur shohim njerëz të rritun, kur shohim njerëz me smundje, kur shohim njerëz që bëhet padrejtësi, është reagim emocional kur shohim vujtje dhe është i farë domethënë inkuadrimi ose nxitje për inkuadrim në një dëshirë autentike, një dëshirë domethënë reale, të vërtet, për t'i ndalë ndihmë ose për t'u gjin afër atyre që kanë nevoja. Definicioni tjetër ishte edhe më gjithëpërfshirës, mëshira është aftësia e zemrës për të ngjirë dhimbje për dikë tjetër dhe për të vepruar në lehtësimin e vujtjeve të tij. Pra është ndjenjë e ndërlidhur me zemër, është aftësi e brendësisë së njeriu për ndjellë dhimbjen dhe në një farë forme për të vepruar në lehtësimin e saj. Mëshira zakonisht është e kombinuar edhe me keqardhjen për dikant. Domethënë zakonisht kur ndjen keqardhje, kjo në një farë forme është pjesë e mëshirës. Është një koncept shumë i gjanë mëshira, domethënë definitivisht duhet me e përfshin gjithë jetën. Aty për shembull futet edhe mirësia, aty futet dhëmshuria, aty futet domethënë përzemërsia, aty është sakrifica, falja, bujaria, empatia, toleranca. Në fakt mëshira përfshin një numër të madh të vlerave. Domethënë përfshin një numër të madh të vlerave dhe ndoshta këto definicione na çojnë te ajo që po ndodh domethënë sot. Ato që e harrova me thon Hasan fillim është jam mundu me shfletu Kur'anin fisnik edhe me hulumtu domethënë çysh vjen mëshira në Kur'an. Sepse nga madhështia e Allahut madhnushëm në raport me mëshirën është që Zoti i Madhreshëm mëshirën në radhë parë e ka pjesë të qenjes së tij. Mëshira është pjesë përbërëse e qenjes së Zotit. Mëshira nuk është diçka që i ka ardhur, është absorbu, është pjesë e qenjes e Zotit madhnushëm. Zoti është i mëshirshëm në qenjen e tij dhe pastaj ky Zot që është i mëshirshëm e ka kriju plus mëshirën. Domethënë ne kemi të bëjmë me dy lloj mëshirash, me mëshirën e Zotit që është pjesë përbërëse e qenjes së tij dhe me mëshirën që ai ka kriju. Dhe atë në kuptimin që sikur vjen në shumë hadithet e Muhamedit a.s. Zoti ka kriju 100 pjesë mëshirën dhe vetëm një prej tyre e ka zbrit për ta mbështjellë gjithë jetën e kësaj bote. Vetëm me 1% të mëshirës që ka kriju Zoti, jo me mëshirën e Zotit, sepse ajo është absolute. Mëshira në qenjen e tij është absolute. Po flasim për mëshirën që e ka kriju ai, vetëm 1% e asaj mëshire i ka mjaftu botës, i ka mjaftu njeriut edhe gjitha gjallësave, me pas mëshirë dhe me zhvillu jetën këtë botë, madje edhe kafsht instinktivisht e ruajnë vegjëlin e tyre, fal kësaj ndjenje që Zoti i Madhreshëm ja fali botës. Para mendoni një ditë ky Zot i Madhreshëm e tërhiq para kiametit edhe këtë mëshirë dhe ka me i mëshiru, domethënë disa njerëz në botën tjetër me 100 mëshirat e tij. Vërtet, atë ditë nuk do të privohet nga mëshira vetëm ai i cili nuk ka pas asnjë pikë mëshire në këtë botë. Prandaj është ndërlidh mëshira. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Mëshironi ata që janë në tokë, t'ju mëshiroj ai që është në qiell. T'ju mëshiroj ai që është në qiell, kuptimin edhe të kësaj bote, edhe të botës tjetër. Është një farë kurthëzimi. Ajo që vrehet Hasan, ajo që vrehet në Kur'an në raport me mëshirën
është se kryesisht mëshira në Kur'an vjen si e gjithëpërfshirëse. Në një farë forme, Allahu i Madhnueshëm nëpërmjet Kur'anit na tërheq vërejtjen, sidomos neve në tokë, sepse ne jemi të prirë ndonjëherë të bëjmë parcializim të mëshirës. Ti mëshirojmë doje, ti përjashtojmë doje, domethënë ti përdorim kanjëherë edhe besimet, ti përdorim edhe racën apo vrejnë shpeshherë kanjëherë kur po desin do në Afrikë atje dyshysh pak si ma larg zemrë fort nuk po ndin edhimi, po kur po desin do në Evropë do të mu solidarizu krejt bota. Ka një farë parcializimi në raport me mëshirën. Ndërkaq Kurani insiston që mëshira të mbetet vlerë e gjithëpërfshirëse, ta përfshi çdo gjë në këtë botë. Domethënë edhe gjallësa të tjera, edhe njerëzit, edhe gjitha racat, gjitha fetë, gjithë njerëzit pas një dallim. Allahu thotë Rahmeti wasi'at kulli shay. Mëshira ime ka përfshi çdo gjë. Më së 300 herë në Kur'an, Allahu e ka përdor fjalën mëshirë me gjitha trajtat e saj. Nëse ja shtojmë edhe ato bismillahat në çdo fillim kapitine, na arrin në Kur'anin fisnik 550 herë dominon shprehja, domethënë mëshirë e kështu me radhë. Sa i përket, domethënë po kthehemi te ajo që e ngritë edhe te dhe menoj se e ardhmja ka me qenë shqetësuese për gjithë neve, sidomos gjithë trojet tona, që kur e lëshon televizorin ose e lëshon në herë parlamentin, aty ma shumë nin urrëtie, nin domethënë lufta, nin ofendime, fushata zgjedhore ku janë tonë dim na çfarë fushata bëhen, për fat të keq ndëgjojmë shpesh edhe ligjërata fetare të cilat janë në kulm të urrëties, edhe domethënë mungesë së dashurisë, të mëshirës e kështu me radhë. Në mesin e gjitha këtyne domethënë katrahurave që i kemi sot në shoqërinë tonë, nuk ka me qenë lehtë, ka me qenë sfiduese me ndërtu një shoqëri në të ardhmen ku do të dominon mëshira. Normal, ju kom referu një mendimtari, është Gjasim Sultan, është një buri mendimtari i madh i cili e ka përqefje dhe trajton shpesher këtë vlerë. Ai ka përcaktu vëlla Hasan një 4 pika cilat ai sheh si sfidë edhe i sheh si më thon si rrugtim i mëshirës në një shoqëni. Mëshira ka lënë nëpër 4 etapa ose duhet kihen parasysh 4 si më thon metodologji, cilat është mirë mi pas parasysh gjithë ne, pa përjashtim. E para prej tyre është për neve fetarëve sidomos, edhe për ata që kanë problem me fetë. Duhet mu mundu, duhet me çdo përpjekje, fenë me kuptu me një horizont edhe me një diapazon më të gjerë, në pikpamjen që të bindemi të gjithë se baza e misionit gjitha feve është mëshira. Mëshira është baza e fesë, është thelbi i fesë, është misioni kryesor të cilin do të realizu feja në këtë botë. Domethënë kjo është thirrje sidomos për njerëz që lexojnë fenë. Allahu thot siç e dini, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Krejt misionin e pejgamberit e ka përkufizuar këtë ajet. Nuk të kemi dërguar ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, përveç mëshirë për gjitha botrat. Në fakt, këtu përkufizohet gjithë misioni i pejgamberit alayhis salam. Sa merr 10 herë pejgamberi alayhis salam e ka thonë, nuk jam dërgu mallkus, nuk jam dërgu njëri që mallkoj, jam dërgu mëshirë për tëna botrat. Kur është kërku prej tij të lutet në luftra, të lutet kundër armikut, të lutet kundër atyre që i bënin zullum dhe i bënin lufta, domethënë asnjëherë nuk është lutë që ti shkatroj, ti dënoj, ti mallkoj të tjerët, sepse nuk ishte misioni i tij. Pra, është mirë gjithë fetarët me pas parasysh se misioni i fesë në këtë botë është mëshira, është baza, është stacioni prej ku nisemi. Çdo çështje fetare, çdo predikim, çdo vepër fetare, baza e nisjes është mëshira. Domethënë, në fakt, domethënë kjo feja, njohja e vërtetës edhe mëshira për njerëzit ose për gjithçka në këtë botë janë 2 bazat themelore të
jo veç fesë tonë, gjitha feve. Tjetër gjë është përdorimi i fesë, devijimet, lajthitet që janë bëhi historikisht, edhe në raport me fenë tonë, edhe në raport me fetë të tjera. Domethënë, e para punës është me i kuptu fetë në thelb dhe thelbi feve është mëshira. E dyta, kërkohet prej nesh, edhe në këto rrethanat e pandemisë, me hiq prej fjalori edhe mos me lavdru pjesën e dhunshme, pjesën e vrasjeve, pjesën e masakrimeve, qofshin edhe në periudha të caktuara historike. Nuk na bën nder, nuk i bën askujt nder, mu krenu me masakra, siç po krenohen shpeshherë edhe shtetet për rreth nesh, për fat të keq. Domethënë, edhe në media, edhe lloj karikaturash për masakrat ndryshme, janë të merri botës që disa shoqëri, domethënë në një farë forme e kanë krenari historike, krenohen me periudha historike, ku ata kanë bërë gjenocid mbi popujt të tjerë. Nëse vazhdojmë mu një krenar, nëse vazhdojmë, me i këndu asaj periudhe historike kur kanë ndodhur mbytje dhe vrasje, edhe ato sot i promovojmë këtë shekull, i bën që ne jemi të i shërby dhunës, jo mëshirës. Kështu që me të vërtet është mirë fjalorin, është mirë periudat historike ku janë vrarë njerëz, janë mbyt njerëz, ato janë fakte, edhe ndoshta duhet me i përmend, s'ka diskutim, por jo mu lavdru me tu, jo mu krenu edhe jo me shpërfaq ato si pjesa më e ndritshme e historisë. Nuk është ajo pjesa më e ndritshme e historisë. Asnjë historie, asnjë popull në botë, vrasjet, luftrat janë pjesë e botës, por nuk janë pjesa më e ndritshme në asnjë variant. Edhe nuk është mirë mu krenu shoqëni, domethënë me lufta, me terror, me mbytje, me masakra e kështu me radhë. E treta, nëse veç muj me spjegu vlla Hasan, është përpjekja e shoqërive me i mbjell vlerat, me i mbjell vlerën e mëshirës në gjeneratat e reja. Dhe kjo i kërkon shkurtimisht Hoxha Efendi veç 5 hapa që me të vërtet i ka thonë ky mendimtari dhe është i kalibrit botnor. E para prej tyre thotë është mas pari çka duhet me bë? Duhet me dalë në popull me këshyr çysh e trajton populli mëshirën, çysh e sheh mëshirën. Domethënë perceptimi i popullit për mëshirën. Kështu për shembull na si shoqëni, a keni rrit tani herë njeriu që ka rahmet dyqysh e llogaritun si të shkret si gjuna, si kjo rahmetxhia është, domethënë i shkret është. Domethënë shoqënia jon ka koncepte të gabune ndonjëherë për mëshirën. Domethënë e para punës është duhet me i bën njohje reale mëshirës. Mëshira është vlera më qendrore, domethënë e një shoqënie. E dyta, duhet filozofët edhe elitat e shoqënisë me trajtu mëshirën në nivelin filozofik, jo vetë si vajzë, jo vetë si nasihat, jo vetë si këshilla, por me thjesht në për shkolla, në për qirë, në për xhami, mu trajtu mëshira në kuptimin filozofik. Çka dën të thotë mëshirë? A ma shumë kem nevojë na me ndjem mëshirë, a ai që është viktim? Ai që është viktim ka nevojë për mëshirën tonë, por edhe ne kemi nevojë për me ndje dhimbjen edhe mëshirën për tjetrin. Siç ka thonë ai filozofi, ai që e ndjen dhimbjen e vet tregon se është i gjallë, ndërsa ai që e ndjen dhimbjen e tjetrit tregon se është njeri. Ai që ka mëshirë tregon se është njeri. E treta, domethënë, masi ta identifikojmë, ta t'i dhom shpjegim filozofik që domethënë mëshirës, atëherë duhet bëjmë përpjekje që ta bëjmë mëshirën pjesë të shoqërisë edhe atë në gjitha institucionet. Domethënë t'i bëjmë një farë lloj transferimi shoqërisë ose mëshirës në shoqëri, në institucione, në shkolla. Domethënë të bëjmë ligje, të bëjmë norma, thjesht ta bëjmë mëshirën normë, edhe në vendin e punës, edhe në kompani të ndryshme, edhe në ministri, edhe ku do qoftë. Domethënë ngritja e nivelit të mëshirës prej shpjegimit filozofik në aspektin e implementimit saj nëpër institucione dhe në aspektet edhe më të tjera. Edhe e fundit është pasi të jetë mëshira, domethënë pjesë e gjitha strukturave tona në shkollë, në qerdhe, në xhamia, në ministri, domethënë kompani të ndryshme, atëherë përpjekja që
mëshiren me bë kulturë të përgjithshme, kulturë të shoqërisë, edhe një shoqëri e cila e përjashton atë që nuk është mëshirshëm. Ne duhet ta sillim shoqërinë në atë nivel që ta përjashtoj atë që është mëshirshëm. Jo, për shembull, është e çuditshme ka një herë, për shembull, unë jam imam. Edhe çysh është e mundshme për shembull kur ti marr fjalime të ashpra dhe dikush vjen të rreh krah. Jo, domethënë është absurde kjo. Nuk duhet m'ia rreh krah atij i cili sot bën predikime të dhunshme, domethënë ngrit zonin, domethënë thret në kundërtën e mëshirës së kështu me radhë. Domethënë është një farë rrugtimi i vështirë, është rrugtimi i gjatë, sepse në shoqëni ku mëshira shihet si diçka si një gjest i shkret, nuk është shoqëni e vetëdijshme boll për aspektin e mëshirës. Kur jemi te mëshira, edhe pse na minutat i kemi konsumu, si do që tjetë, por më duhet të ta bëj edhe një pyetje me të cilën ndoshta edhe do ta përmbyllim këtë emision. Nga fundi ju përmendët se neve kemi nevojë për një shoqëri të mëshirshme. Shoqëri e cila e ndjen dhimbjen atij tjetrit i cili me dhimbjen e tij vërteton se është gjallë. Paktën këtë e thatë ju. Domethënë kur dikush e ndjen dhimbjen tregon se është gjallë, kur ti e ndjen dhimbjen atij tjetrit tregon se je njerëzor dhe njerëzilluku një nga elementet bazë e ka mëshirën. Pra, nga kjo konceptojmë se neve kemi nevojë për një shoqëri të mëshirshme. Dhe kur themi për një shoqëri të mëshirshme, do të thotë ne kemi nevojë për një shoqëri njerëzore, me njerëzillëk, humane. Dhe shumë shkurt do të pyes vetëm në një profil. A kemi neve shoqëri të mëshirshme? Nëse referohemi për shembull tek atë që synon feja, sepse prej vrejtjeve që kam fillu kohën e fundit vazhdimisht po e potencoj është që ne shpeshherë po e interpretojmë fen në atë profilin krejt individual. Domethënë shpeshherë nuk po ngrisim vetdije kolektive. Nëse ne arrim ngrisim fetari kolektive, të ngrisim vlerat në aspekt nacional dhe shoqëror, i bie që ne i garantojmë fëmijët tonë. Unë mendoj që shoqënia jonë sigurisht është shoqëni e mëshirës, por mendoj se nuk është ende krejt kulturë dhe nuk është se mbrohet ose nuk është se është evidente mjaftueshëm nëpër institucione. Mendoj se kjo vlerë do të institucionalizohet. Nuk do të jetë mëshira, si më thonë, veç një rahmet individual. Do të jetë ajo do të jetë institucion. Për shembull, nëse vreni shikoni se puna e mëshirës, për shembull, sa për informacion, mëshira anisë është ndjenjë individuale, feja kur ka fol për mëshirën, kryesisht ka fol në kuptimin kolektiv. Nëse referoheni shumicës së teksteve kur flitet për mëshirën, sepse çka është mëshira? Mëshira nuk është një ndjenjë që ti e ndjen vetvete. Është ndjenjë e cila reflekton karshi tjetrit, edhe ajo detyrimisht duhet të qenë kolektive dhe shoqënore. Nuk është sikur një ndjenjë që prandaj edhe në definicion e ke. Mëshira është ndjenjë e cila të lëviz me ndihmu tjetrit. Domethënë ne kemi këto ditë për shembull e patëm rastin e Shqipërisë për shembull. Mendoj se këto raste duhet na lëvizin më shumë si shoqëni. Duhet lëviz mëshira në këto shoqëri, domethënë. Për shembull nëse i referohemi, nëse më lejon për shembull, shikoni, Allahu në Kur'an thot: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Nga shenjat e ekzistimit të Zotit, përveç diellit e galaktikave e kozmosit e shumë argumenteve tjera, Allahu ka përzgjedh edhe një shenjë shumë interesante e cila tregon se kjo botë ka Zot. Nga shenjat e ekzistimit të Zotit është në Kur'an thot se për ju e krijoi gjininë e kundërt që të gjeni prehjet e ajo dhe mes juve krijoi dashuri dhe mëshirë. Domethënë mos të ekzistonte kjo shenjë e Zotit. S'do të mund të jetojë në këtë botë në fakt. Pejgamberi alayhis salam gjithmonë, domethënë në aspektet kolektive kur ka qenë ka shfrytzuar domethënë çdo rast për me mbjell mëshirë, edhe gjithmonë mëshirën e ka lidh me Zotin, sepse është vlerë sublime e shajt. Nuk guxon kjo vlerë thjesht me met në rahmet, domethënë veç tonin, ajo do të mu lidh me Zotin e qeve, domethënë te burimi kryesor i saj. Kur
një periudhë mas lufte kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pa një grut i ka hub djalin në betejë, i ka hub beba në betejë dhe ty e kërku beben e gjen. Edhe e kanë pa gjithë atë shqetësimin e nanës kur i hub fëmia. Edhe për një moment e gjen edhe e përqafon edhe e lëvëton. Edhe me atë rast pejgamberi u thot, çka mendoni? A do të mund të kjo grua ta hull këtë fëmijë në zjarr? I kanë thonë qysh është e mundshme ja Rasulullah. S'nas një variant. Ka thonë Zoti është më i mëshirshëm për robën se sa kjo nan për fëmijën e saj. Merrni me mend Allah Hasan, pejgamberi jon alayhis salatu wassalam, qysh i ka trajtu fëmin, unë shqetësimin e kam të gjeneratat e reja, shumë më rëndësi, atyre m'ja mbjell ndjenin e mëshirës. Na po thojna ka njëherë, në perëndim po t'i marshin fëmina. Vedeni kur dojnë me shoh perëndimin, thojnë, në perëndim t'i marrin fëmin me bëme i rre. Edhe këto shumë si janë t'i vlerë, po kjo vlerë, pse janë t'i vlerë kjo? Qysh është, domethënë, po dikuj do t'mja marrë fëmin se i bën torturë, i bën dhunë, shtin me punu puntrona, nuk e vesh, nuk e ushqen e kështu me radhë. Po përkundrazi kjo bash vlerë është. Dikush nuk mund me komprende dhe do t'mja marrë fëmin se ai, domethënë, rrit fëmijë pas një mëshirë. Edhe kur e ka një beduin, kur e ka taku pejgamberin, ka ardhur te pejgamberi Islami ka thonë, ja Rasulullah, e ka gjetë të lumë Hasanin me Husejnin. I ka thonë, unë e 10 fëmijë kam. Kjo në ngjan ka njëherë me këtë traditën shqiptare. I ka thonë, unë i kam 10 fëmijë. Kur asnjë përqafu as puth se kam. I ka thonë pejgamberi alayhis salam, çka me të bënë ty, çka kam fajun e ty që Zoti ta ka hiq mëshirën për i zemrës. Domethënë, pejgamberi merrni me mend. Ka qenë tu fal në xhami. Ka dalë Hasani dhe Husejni, 2 nipat e tij të vegjël. Kanë dalë dhe janë shku në sejdë, i kanë hyp kaliçuk në shpinë. Edhe Hazreti Muhamedi nuk u ngrit për sejdës, m'ja u prish rahatin, e ka zgjat shumë sejdën. Ata kanë nejt sa kanë nejt në shpinën e tij, edhe janë dalë kanë ecë. Pejgamberi tek sa atëherë u ngrit për sejdës, edhe kur u kry këtë namazin, njerëzit nuk e kanë kuptuar ç'a ndodhi, sa ata janë kon sejdë, nuk i kanë pa Hasanin e Husejnin. Kur e ka pyet dikush pse filan sejdën e zgjatë ka shumë, i ka thonë Hasanin dhe Husejnin i pata në shpinë, nuk pata dëshirë m'ja u prish rahatin. Domethënë, kisha dash me përmbyll Hasan që mëshira kur arrin nivelin ton njerëzor, tani kjo e përshfin gjithë globin edhe shoqërinë. Tani këtu futen edhe drojt. Për shembull, a ka shoqëni që ka nevojë me qenë më mëshirshme për drojt se sa na? A dini që na jem, domethënë, masakret më të mëdhej drojve. Çka i bojmë drojve na? Na, domethënë, na çdo ditë e vrasim ekologjinë, na çdo ditë, domethënë, e mysim oksigjenin, na çdo ditë farojmë pyje edhe i shërnjosim pej toke, domethënë pa kurfar ndjenjash. Domethënë, jo që ka nevojë, domethënë, lloj njerëzor për mëshirë, por kur do që njeriu e arrin mëshirën, nivelin e tij njerëzor, ajo reflekton tani edhe në gurë, edhe në droj, edhe domethënë gjithë ajo që na rrethon. Para do dite, më pëlqej njëri tha po na dhe qeti kena tranu se a ke po na kur e shohim një qenë qysh na nuk i thojnë qysh e trajtojnë na, pse qetë tonë janë tegër, se mënyra qysh e trajtojmë na është e egër, dhe na edhe qeti trajnojnë na kanë herë. Domethënë, mendoj se kem nevojë dhe duhet me insistu gjithçysh në aspektin e mëshirës, sepse kjo thelbi njerëzorës, po është thelbi dhe i fesë. Edhe për ata, shishoni qysh ka ardhe kurzune, nëse nuk i mëshironi ata në tokë, nuk do të mëshiroheni as në qiell. Domethënë Zoti nuk do të më mëshiroj as këtë botë, as në botën tjetër. Allahu shpërbleft Halil Efendi. Besoj që edhe ata të cilët na ndoqën gjerë në këtë moment ishin të kënaqur me bisedën tonë, me shpjegimin e temës. Unë nuk dyshoj se neve përsëri do të jemi bashkë, ndoshta edhe në tema tjera, në emisione tjera. Dhe inshallah po përfundon ky marifet me këtë emisionet online, të jemi në një studio ku do të diskutojmë gjëra gjatë dhe nuk do të kemi shumë minutazhe të kufizuara, që edhe mos t'i bezdisim ata të cilët rinë me celular në dorë duke na ndjekur neve, po me ndonjë emision që ai mund edhe ta ndalë dhe ta shlon kur të doj vet. Çdo që të jetë, unë të falenderoj ty. Me qef, Hasan, me qef se zakonisht në emisionet me ty unë jam moderator, ti je ligjërues. Me qef,
me qef bona moderator, kam qef me ndëgju fjalimet tua kësaj radhe, domethënë ishte taksirat me qenë unë e Jo, nuk ajo është shumë pak e rëndësishme pastaj se a do ligjërosh ti, a do ligjëroj unë, se kur kemi një studio bashkë, ndoshta do e moderojmë njëri tjetrin, nuk është pak e rëndësishme se publiku ndoshta ka nevojë të ndëgjoj këshillat, mesazhet, një shpjegim për një diçka që ndoshta nuk e kuptojnë se Islami është gjithëpërfshirës, po jo vetëm si koncept si Islam, po edhe elementet përbërëse të Islamit janë gjithëpërfshirëse, pra sikur kjo që e thamë për mëshirën, pra çdo gjë Islami është gjithëpërfshirëse, përfshin secilin send dhe Allah shpërblef ti përzemërsisht për temën dhe unë para se ta mbyll dhe para se ti falenderoj edhe ata të cilët na ndoqën në një interval 1 minutë kohor, të japsh një mesazh dhe qoftë për mëshirën, qoftë edhe për situatën e cila po mbizotron, qoftë edhe për çfarë të duash, thjesht një mesazh në interval kohor për 1 minutë për ndjekësit të cilët nuk janë në numër të vogël, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Lugina, Mali, Zi, diaspora në përgjithësi, pra të cilët sonte ndeten me neve plot këta 35-40 minuta. Mesazhi im kështu i shkurt se kur të shkurt është vështirë me përzgjedh. Mëshira nuk është ndjenjë e cila e përjashton racion. Unë kam dëshirë të jemi të mëshirshëm, po të jemi të çështën me mend, të kemi edhe met. Sepse ndonjëherë ty lëviz nga ndjenja e mëshirës e harrojmë racion, e harrojmë mendjen. Ne duhet të jemi njerëz të mëshirshëm edhe racional. Edhe nuk largohet mëshira nga zemra e njeriu përveç njeriu i cili e ka humbur rrugën e kësaj jete. Një grua është fut në zjarr se ka dënu një macë. Një macë e cila, në tëna variantet maca nuk barazohet me njeriu. Nuk barazohet me njeriu, është një qenie megjithatë më pak se njeri. Megjithatë, ajo grua nuk është fut në xhenem ose nuk është dënu veç për shkak të macës. Është dënu sepse nga zemra e saj është largu mëshira. Sepse po të ekzistonte në zemrën e saj sa grimca e mëshirës, nuk do të mund ta duronte një gjallësë të ngordh nga uria. Çfarë njerëz janë ata sot në botë që shohin edhe i dënojnë njerëz, i mbysin, bojnë gjakderdhe, i lënë njerëz të uritën, i lënë gjithë ta jetimën e përbot, edhe pa, domethënë pa lëviz as pak nga njerëzorja tyne. Prandaj boni çat boni, mos lejoni që mëshira të thjesht ta braktis zemrën dhe qenien ton, le të dalim para Zotit me mëshirë për njëri tjetrin, edhe le të besojmë se kur do që manifestojmë mëshirë me njëri tjetrin, aty është edhe mëshira e Zotit. Allah ju shpërbleft, Halil Efendi, Allah ju shpërbleft edhe juve vëllezër dhe motra ndjekës, pra disa nga ata të Forumit Rinor Islam, miq e dashamir, ju falenderoj që na ndoqët, ju falenderoj që ndetet me neve tër këta minuta. Inshallah shihemi në emisionin e radhës pra sot një javë, duke hapruar karavani jonë me motën Melhemët e zemrës nga Shqipëria në Kosovë, ndoshta javën tjetër kush e di se ku do të ndalemi, në Shkup, ndoshta në Maqedoni ose ku di nga Lugina ose Mali i Zi, por sido që tjetë do t'ju bijnë fytyra të reja nga hoxhallarët eminent të trevave tona shqiptare, me qëllim që ata të sjellin mesazhe këtu tek ju, me qëllim që Islamin të cilin e ndjekim të na i qartësojnë pak më shumë, mesazhet e tyre të jenë shkak që neve ta ndërtojmë vetveten, personalitetin ton, familjen ton, po pse jo edhe të jemi të dobishëm për shoqërinë dhe për ata të cilët na rrethojnë. Gjerë javën e ardhshme, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Urnali. Jo, asa duhet me të kërku falje diçka edhe privatisht, po kam qef edhe parashikuesve, të drejtoha me emën kështu përveçëm se jina miq, domethënë kërkoj falje. Jo, pa. Të drejtoha me emër. Ripa merak. Ata të cilët na ndjekin e dinë se unë me Halilin kemi studiuar bashkë në Yemen dhe nuk është një miqësi e vogël, domethënë të kesh ndoken të shok të studimeve, të banosh ndoshta me raste të ndryshme edhe në një shtëpi dhe plot 5 vite, domethënë jo 5 ditë, jo 5 muaj, jo 5 minuta e 5 orë, po plot 5 vite të studiosh në të njëjtin fakultet, në të njëjtin drejtim, të frekuentosh të njëjtën rrugë,
të kesh të njëjtin dert, të njëjtin hall, të diskutojsh për çdo ditë, padyshim se ajo afërsia e madhe ne kur jemi bashkë ndoshta edhe shprehemi më lirshëm dhe njëri tjetrin e thrasim në emër, të paktën këta emra na i kalon familja jonë dhe ne jemi krenar që i posedojmë këta emra, qofshim faqebardh me këta emra dhe para Allahu xhaleshanu. Allah është përblesë edhe njerë që na ndoqët, na përcollët dhe inshallah takohemi sërish sot një javë, pra ditën e njëjtë me një musafir të ri, me një temë të re dhe inshallah don Allahu xhaleshanuhu ju shpërblen juve që na ndoqët, qofshim faqebardh në këtë botë dhe gjerë në momentin kur ta rëndojmë peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Selamu alaikum. Aleikum selam.